Rikthehemi sërish së bashku të dashurmish për të kaluar në një tjetër moment shumë të bukur të emisionit ton sot. Ju e dini që dit pas dite nga e hëna në të premte ne kemi vendosur që të vim në pjesën ton të dytë të emisionit për të ftuar special të cilët kanë ditur se si të na tregojnë se sa të talentuar janë, por nga ana tjetër edhe se sa shumë gjëra bëjnë mirë të gjitha njëkohësisht. Këtë mund ta bëjnë vetëm të rinjtë e Tiranës, të rinjtë e gjithë Shqipërisë, duke qenë se jemi munduar të sjellim shembujt më të mirë për t'u marrë edhe nga publiku i gjithë që na ndjek nga ekrani. E megjithatë, ju e dini që rubrika që nuk mungon asnjë javë në emisionin tonë është ajo e dedikuar excelentëve, të cilët na tregojnë ato sekretet e tyre për të qenë me një mesatar 10.00 së të paktën në afër saj. E dillë është edhe Suela sot, faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi për mua. Është shumë kënaqësi që ne të kemi të rinj të Tiranës, të cilët dinë na tregojnë që bëjnë shumë gjëra dhe nuk janë të gatshëm gjithmonë që të hedhin poshtë ato prototipe që rrinë në kafe, shpenzojnë, të rinj të nuk mësojnë. Të rinjt nuk bëjnë, nuk e di, shumë gjoj kështu. Gjonë edhe ti kështu? Enjoy pa fund, enjoy dhe e kam kështu në vesh, dhe me thënë, po është me vërtet nuk diçka jo reale. Mendoj që ne në zonë të excellent është bërë si tabu që ti është excellent, është diçka që është e vështirë, ti rigjit në bilibra, o bobo, nuk e jetë sociale, po është fatikisht jo e vërtet. Unë personalisht dita balansoj jetën sociale bashkë me ato shkollore. Ditë bëj detyrat në kohë të caktuar, por ditët të jap vetes atë lirinë time që të shijoj diçka me miqtë e mi, është e pamundur mos e bësh diçka të tillë. Dhe mendoj që këta buja që të rinë në kafe, deri diku është e vërtet, por bie poshtë sepse jemi ne një pjesë e cila përpiqemi të japim mesazhe të tilla. Është e vështirë për herë të vërtetës të jesh ekselent sepse ndoshta qoftë një notë e vogël heq atë mesataren nga 10.00 në 9.9 dhe ne na vjen natë se nuk duam të kemi asnjë Po, në vërtet, 9.9 është më e vështirë se 9.8 ose diçka e tillë, se o 10 o asgjë. Por unë mendoj që ti je ekselent, nuk është e vështirë. Mjafton të kesh vullnet, të kesh atë besimin në vetë që ti mund t'ja dalësh dhe kërkon shumë të jesh strikt dhe rigoros me një plan mësimor, pra me një orar. Nëse ti ja bën të qartë vetes se çfarë ke për të mësuar, si duhet ta mësoj, është shumë e rëndësishme dhe të bën tecësh përpara. Nëse ti shpërqendrohesh nga gjërat e vogla, nëse ti shpërqendrohesh të qenit, o dua të dal, të jem në parti, në aktivitete të tjera, ti nuk e ke atë vëmendje që duhet të kesh për të mësuar. Unë mundohem t'i balancoj të gjëra, mundohem që të krijoj një plan në të cilin unë t'jem shumë e organizuar pas mësime, por njëkohësisht kem atë pjesën sociale, sa ajo është shumë e rëndësishme, nuk mund ta lëm vend janë. Mesa duket është ky Chelsea i suksesit. Jo, ky është Chelsea pa diskutim. Të dish të balancosh jetën sociale me atë të formson. Nëse të pyesti për shembull se sa orë kalon duke studiuar, duke qenë se është një nga temat më të diskutuara kohët e fundit në këtë rubrikë që ne sjellim ditë pas dite, se disa janë të ndarë ose shumica në 3 orë dhe mjaftueshëm, ndërsa disa të tjerë ndoshta ju duhet edhe pak më shumë kohë për ta përvetësuar mësimin. Ti cili rast je? Unë mendoj që është shumë rëndësishme me metoda se si ndiqen për të mësuar. Unë personalisht ndjek metodën Pomodoro, nuk e di se sa e njohin të rinjt, por është një metodë e cilën ti mëson për 25 minuta dhe i vë vetes një kohë. Dhe pas 5 minutash ti ke i lejon vetes një pushim, një treat, që ti mund të dëgjosh muzikë, mund të marrësh me miqtë tu, me motër, me vllajën, me prindrit, që të heqësh pak atë stresin e mësimit. Pastaj prap këtë gjë përsërit, por po, këtë gjë përsërit në mënyrë periodike për 5 herë. Dhe ti po pas 5 herësh ti ke bërë diku te 1 orë gjys, 2 orë mësim dhe ke pushuar diku te gjysore. Por ndërkohë dhe nuk i ke vënë vetë atë presionin që shikoj se ua sa shumë kam mësuar unë. Do të thonë gjithmonë i jap vetes një pushim. Dhe duke bërë këtë gjë në periudha kur kemi teste më shumë ose projekte, më shkon çik më gjatë se duhet të mësuar për teste diku te 6 orë, 7 orë. A je një njerëz që ti merr gjërat ndoshta me stres, me ankth se si do dalësh në provime apo je një njerëz që merr gjërat me qetësi? Unë jam një person fatikisht që stresohem disi shumë për testet ose për projektet që kam për prezantuar, por gjithaj stres ditën e testit ose të provimit dhe të projektit më ikën fare. Nuk e di, më them, "Ohu, kam mësuar, do bëhet, do bëhet." E mësoj me stres dhe ditën e provimit jam, "Ok, do bëhet, do bëhet, un kam mësuar, nuk dua t'ia di." Ka një taktikë ndoshta për ta eliminuar pak sa këtë stresin përpara provimit, se gjatë provimit është ajo pjesa që ti duhet të studiosh, të mësosh çfarë ke bërë ti shkruash aty, edhe ndoshta harrohet vetvetiu, po përpara? Po ja, për shembull, ja vetë që shikoj se është një provim i thjeshtë. Ja, un fatikisht sot sa erdha nga provimi i kimisë dhe e kisha me shumë stres, kam mësuar shumë përpara testit kimisë, është diçka e vështirë. Por në momentin e fundit thash vetes, Suela qetësohu, ti ke mësuar, është tremjori i tretë, ti ke dhënë vetes kohë, ke mësuar, nuk ka arsye pse të stresohesh, është po vjen fundi, një provim do jetë një notë, mos më kesh më mirë dhe rregullosh, më thënë gjithmonë përpiqesh të japësh vetes një pozitivitet para testit, gjithmonë qetësohu dhe besim në vete. Ke menduar se çfarë do të bësh kur të rritesh në thojza? Më të gjithë të rritesh kjo pyetja tipike. Jo, me të vërtetë është. Do shta edhe mua më bëhet ende. Çfarë do të bësh kur të rritesh? Patikisht më është bërë shumë, edhe unë vetë ja bëj vetë si pyetje sepse duhet
ta kemi qartë tashmë, por si pasion nuk kam mjekësin. Dhe varianti që jam zgjedhur për kohë me degën që dëshiroj. Por ndoshta mjekësia më duket disi jo e vështirë, por sikur do kërkoj shumë. Shumë vite studimi. Dhe kjo më penalizon nga ideja e të vazhduarit si profesion. Mos marr fund kur shkolla. Por si plan B, kam informatikë ekonomike, një degë e cila dy degët më kërkuara, sepse kam vënë që është tendencë në Shqipëri vitet e fundit, madje tani sapo ka hyrë jo shumë, dhe mendoj se është e kërkuar, por njëkohësisht edhe ngjen dhe treg punë. Dhe me diskutuar të dyja dhe jam. Do doja në fakt të të pyesja për diçka që teksa flasim për dy nga degët më të kërkuara në treg, duke qenë se paguhen jashtë masës shumë, vërtet të pëlqejnë të dyja rastësisht? Apo je pak e ndikuar? Unë mua mjekësia me thënë drejtën e kam pasion. Pasion, ndërsa informatika kërkon. Më pëlqen shumë biologjia. Biologjinë kam dhënë lëndë me zgjedhjen për vimatore dhe e shoh biologjisë si lëndë shumë të bukur, por përpos lëndës është edhe vetë profesioni pra. Mendoj se unë kam qenë gjithmonë tipi që i qëndroi pranë njerëzve, përpiqem të ndihmoj, pra një person kolektiv, që jam midis njerëzve dhe dua të ndihmoj. Dhe mendoj se mjekësia më jep këtë mundësi. Plus është një degë shumë e theni respektuar, edhe kur thua që i për mjekësi, thua, wow, okej. Po kjo është një pjesë e kësaj, po është një pjesë. Por më shumë është pasioni që unë kam për të qenë mjeka dhe për bërë diçka të mirë në kontribut njerëzve. Pastaj, informatika ekonomike është bazuar në tendencën dhe ku preferohet më shumë në vendin tonë se duhet bazuar dhe unë preferoj të rinë në Shqipëri nëse do ishte një pyetje kjo. Do ishte një pyetje. Do ishte një pyetje, apo i parapri, unë preferoj të rinë në Shqipëri dhe për studime dhe të kemi jetën time këtu dhe prandaj duhet të shoh një degë e cila ka bazat mira pune, po, që mos kem nevojnë për të shkuar më pas jashtë. Midis dëshirës dhe asaj që kërkon tregun. Çfarë do të zgjedh Suela? E tani unë kam dhënë vetes pak hapësirë për këtë se edhe unë kam disi të vështirë, familjarët më kërkojnë vazhdimisht një përgjigje se duhet, e kupton? Po. Por mendoj se në fund fare unë do zgjedh pasionin. Pasioni, që do të mjekse. Sepse një punë bërë me pasion ka më shumë produktivitet dhe jep më shumë të mirë, le të themi. Se një punë bërë jo me dëshirë, por thjesht mbas të tjerëve, ndoshta nuk do jep as produktivitet. Është prej klasike, ndoshta që bëj atë që do të bësh, nuk do punosh asnjë ditë, siç nuk punojmë ne asnjë ditë në ekran, duke qenë se është e preferuara jon. Unë falenderoj shumë që ishe me ne, po mirë se je para se ta mbyllje para maturës, edhe para mbrëmjes së maturës. Mendoj ne çfarë veshën, nëse i bëm vetëm muhabet mësime. Në shumë dashje, kemi pushimin me gocat, normal që për veshjet flasim me kapin ku do e bëj. E ke zgjedhur në çik fustane apo akoma? Ai den e kam, e di që jam vonë, lutem. Jam vonë, do ta thonim gjithë besoj ta kanë thënë. Ma kanë thënë gjithë, dhe ndiem kështu shumë, jam shumë vonë, por kemi pas aprovime dhe s'kam pasur kohë. Por sigurisht ide-n e kam, do dal këto ditë të kërkoj një postan, sigurisht jeti përshtatshëm. Dhe e ke gjë presim. E ke qef? Po, patjetër. Ka nga ata që nuk duan të vinë se nuk ka dhënë ata që nuk duan. Jo, ne kam qenë se do jetë një memorie shumë e bukur dhe kur ti kemi pas. Do të marr malli për periudhën e. Jo, do të marr malli sinqerisht, sepse kur mendoj ndonjëherë them, wow, zoti malli universiteti është komplet ndryshe. Ka motrën e cila më thotë, shijoj këto vite se nuk do të kthehen më, nuk është më shumë vështirë si gjimnazi. Po. Dhe mundojmë ta shijoj çdo moment, ndonse me stres, ndonse nga provimet, nga ankthi. Mundojmë t'ja nashkruaj të them Suela, shijoje se është viti i fundit. Është viti i fundit, janë muajt e fundit, po bakt e fundit. Uroj që të kesh edhe ti një kujtim të bukur nga Next, sepse përket periudhës tënde gjimnazit jo vetëm fotot dhe videot që ke bërë me telefon, kështu që ne folim për një eksperiencë bukur. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit juve që ftuat. Faleminderit edhe publikut që po na ndjek tani nga ekrani Vision Plus, i cili e di që Next nuk përfundon këtu, por rikthehet në pjesën e tretë të timës së tjera gjëra shumë të bukura e interesante, ashtu sikundër ju e dini. Do të jemi në një bisedë virtuale me një tjetër temë shumë të bukur si gjithmonë, me risi pafund ku asnjëra nuk ka lidhje me tjetrën, sepse ne mundohemi të themi të gjitha all in one e keni Next. Rikthehemi pas fakt.